Ishte duke u kthyer në shtëpi pas një shëtitje me biciklet me familjen, por gjiroja e mbrëmjes u mbyll në mënyrë fatale për një 17 vjeçare nga Shkodra. Denita Çuni u godit fort nga një makinë tip Suzuki teksa preu rrugën drejt shtëpisë. Përplasja ishte e fortë duke shkaktuar plak vdekje plurëse për vajzën. Aksidenti ndodhi rreth orës 23:10 të së hënës në aksin Shkodër-Koplik. Shoferi nuk u largua nga vendngjarja. Angelin Gila, 29 vjeç, u shoqërua në komisariatin e Shkodrës ku deklaroi se ishte me shpejtësi, por nuk e ka parë 17 vjeçaren të kalonte për shkak të errësirës. Ndërkohë dy aksidente të tjerë u regjistruan gjatë hënës në Korçë dhe Pogradec. Në orët e pasdites, 4 makina janë përfshirë në një përplasje në aksin Pogradec-Qafthan, fatmirësisht pa viktima. Pamjet tregojnë se goditja ka qenë tepër e fortë, duke shkatruar të katërta makinat njëra pas tjetrës. Sipas policisë, shkaku i aksidentit u bë lagështira në rrugë dhe shpejtësia e lartë me cilën lëviznin mjetet. Më herët gjatë ditës, një makinë me emigrantë që ktheheshin nga Greqia doli nga rruga duke lënë të plagosur 3 persona.